Kam edhe një pyetje të fundit. Po. Ne jemi rritur bashk. Kemi udhëtuar bashk. Kemi parë Shqipërinë në shumë kënd vështrime. Dhe tani tek sa i shohim, nuk e shohim më të dy si spektator, por un ende si spektator dhe ti si një përgjegjësi, si një detyrim. Çfarë ndjen tek sa e sheh? Si mund të them sa bukur e shijoj, ndërsa ti ke dhe një detyrim për këtë mrekulli. Po, është e vërtet ajo që thua ti, detyrimi është dhe, apo detyra është kaq e madhe sa çdo ditë ne duhet të updatohemi me të rejat që veçanarisht teknologjia e informimit, të themi informacioni digital na jep, na updaton për ditë, që dhe ne për ditë të kemi mundësi të gjejmë mënyra të reja për të shpërndar bukuritë e Shqipërisë turistike. Kjo është sfida më e madhe. E filluam me aplikacionin TEA dhe tani përsëri me një tjetër konkurs i cili në fakt bazohet pikërisht në rrjetet sociale, pra në marketimin digital të Shqipërisë turistike. Shumë kënaqësi, imagjinoni që të them nga Mikesha Zana Çela tashmë në drejtoren e Agjencisë Kombëtare të Turizmit. Cilat do të jenë sfidat e radhës? Janë të shumë të sfidat, sepse... Jo, në jetën tënde, sepse... A, në jetën time... Në jetën time është një sfid e shpejt ta bëj publike... Po, pse jo? Që ka lidhje me ty, një bashkëpunim me ty... Vërtet? Që do na kthej në kohërat e hershme, ku ne të dy këndonim bashk... Okay. Kam një ide... Po e cik fare, po e zbuloj paksa tani, përmes kësaj interviste... Po do gjejmë kohë bashkë të dy të ulemi dhe ta shpalos idenë time për këtë bashkëpunimin e radhës që na kthen në kohërat kur ne të dy ishim në skenë, në skenën e këngës. Fantastike, këtu tek balkoni i Ardit ka dhe një bar të mrekullueshëm dhe shkojmë pak ngrohemi dhe pse nuk ishte dhe shumë ftohtë dhe ishte një kohë mrekullueshme. Zana Çela, drejtoresha Agjencisë Kombëtare të Turizmit. Faleminderit. Shumë kënaqësi edhe për mua. Faleminderit.